الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فلندريمت لفدريمت أذريمت حمدي جوفتم الله عز وجل درس صلوات السلامة برزمرتا I dërgojm shëmbulltyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti, shokve të ti dhe të gjitha tyre të cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit, Allah na bën për tyre, amin. Vëllezër të dashur besimtar, tema të cilën fillimisht do të përkujtoj veten time, pastaj inshallah do të përkujtoj edhe juve ka të bëjë me temën bamirësia dhe pjesët e saja, por se pjesa e dytë. Në ligjëratën e mbrëmshme, ne pam dhe mësuam në lidhje me bamirësin, dhe thamë se në bamirësi bën pjesë çdo fjalë dhe çdo vepër, me të cilën njerëzit janë të kënaqur dhe kanë dobi pra të tjerët. Kjo nënkupton bamirësin. Dhe Allahu Gjellëshanuhu neve si besimtar musliman në urdhëron të që ne të themi fjalë, të bëjmë vepra të cilat janë të dashura tek njerëzit, po ashtu janë të dobishme për njerëzit. E nëse ne veprojmë kështu si që në thotë Allahu Gjellëshanuhu dhe jemi bamirës, atëherë ne do të jemi të dashurit Allahu Gjellëshanuhu, ne do të mëshirohemi më shumë nga Allahu Gjellëshanuhu, ne do të kemi mirësi të Allahut edhe në jetën e dynjas, edhe në jetën e ahiretit. Po ashtu pam se bamirësi nuk nënkupton të pra vetëm ndihma financiare, po ashtu mësuam edhe për çështje tjera vlera dhe çështje tjera cilat kanë të bëjnë me bamirësin. Por se nga rëndësia që e ka kjo çështje dhe kjo temë pra në lidhje me bamirësin, ne inshallah edhe dersin e sonshëm do t'ja kushtojmë po të njëjtës temë pra bamirësisë dhe pjesëve të saja, por se pjesa e dytë. Në pjesën e dytë të temës bamirësia dhe pjesët e saja, do të koncentrohemi më tepër në bamirësin në ibadete, në bamirësin në çështjet fetare. Këtë më së mirti në spjegon hadithi i pejgamberit alayhi salatu wassalam, që e transmeton Umar ibn al-Khattabi radiallahu anhu, i cili thot: Bejnema nahnu gjulusun inde Resulillahi sallallahu alayhi wasallam dhate jomin, idh tala alejna regjulun shedidu bejadit thijabi. Thot Omeri radiallahu anhu, derisa ne ishim duke qëndruar një dit të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, erdi të këne një njeri me tesha të bardha, shedidu se wadi shar dhe kishte mjekër të zes, la jura aleyhi etheru sefer dhe tek aj nuk shiheshte gjurma e udhëtimit, pra nuk shiheshte që ishte udhëtar, pra teshat tepër të bardha dhe po ashtu mjekra tepër e zez dhe pamja e ti të regonte që aj nuk ishte ndonjë udhëtar. Wala ja arifuhu minna ehadun hatta gjelese ilen nebi sallallahu aleyhi wasallem, dhe asjeri prej nesh nuk e njihte këtë njeri. U afrua dhe shkoj u ull afer pejamberi sallallahu aleyhi wasallem, fe esnet e rukbetehi ila rukbetehi, bashkoj gjunjet e ti me gjunjet e pejamberit aleyhi salam, u vada kefehi ala fekhidhehi dhe i vendosi dy duart e tia mbi kofshet e tia, u kal dhe tha, ja Muhammed, akhbirni anil islam. I tha, o Muhammed, më lajmëro, më njohto për islamin, pra qësht islamin. Fëkale Resul sallallahu aleyhi wasallem, el islamu en të shhede en la ilahe illallah wa anna Muhammed Rasulullah.
I tha islami është të thua shahadetin, eshhedu en la ilaha illallah, eshhedu enne Muhammeden Rasulullah. Pra nuk ka zot tjetër të adhuruar përveç Allahu Gjellishanu dhe se Muhammedi aleyhis salam është rob dhe i dërguari i ti. Wa tuqimu s-sala ta falish namazin, wa tu'ti z-zeka ta japish zekatin, wa tasumu ramadan ta agjerosh ramazanin, wa ta hujja l-bejti bejte me niste ta'ata i lejhi sebila, dhe ta bësh haqin nëse ke mundësi për kryerjen e ti. Qal sadakt dhe pyetë si pasi e njofton Muhammedi a.s. Pra me islami dhe qështë nën kupton feja islame, apo qështë feja islame, aj edhe pyeti dhe nga anja tjetër i thot po the të vërtetën. Pra edhe pyet edhe e vërteton, diçka jo e zakonshme, se aj i cili pyet, pra aj mëson dhe nuk e vërteton përgjigjen e ati cili përgjigjet. Pasaj tham, fe'ajjeben lehu, jes'eluhu, jusaddikuhu kal. Fa akhbirni me anil iman, tha, atëherë më lajmëro, tha, qësht imani, qësht besimi islam. Kal, entu'min e billahi, wa me laiketi, wa kutubi. Tha, të besojsh Allahun, meleket e ti, librat e ti, wa rusulihi, wa ljomil akhir, të besojsh pegamberet e Allahu Gjellëshanuhu, ditën e gjykimit, wa tu'min bil qadri khairihi wa sharrihi, dhe të besosh në caktimin e Allahut se gjithçka që vjen qoftë e mirë apo e keqe vjen me caktimin e Allahut xhallashanu. Qal sadaqt, përsëri pyetësi e vërteton Muhammedin selam, pra pasi që i përgjigjet dhe çështje pra jo e zakonshme. Qal fa akhbirni anil ihsan, tha më trego atëherë mua për ihsanin, çësht ihsani. Qal an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, tha të adhurosh Allahun ashtu sikur se e sheh ti atë, edhe pse nuk e sheh, por se ti jeton me ndjenjen në çdo moment që ai të sheh ti. Dhe këto, o vëllezër, janë pjesët e imanit, janë pjesët e fes islame, pra pjesët e bamirësisë në islam. Nëse ne vetëm i praktikojmë pes kushtet e fes islame, jemi musliman. Por nëse ne vazhdojmë me praktikimin e obligimeve të Allahut Gjellëshanuhu, pastaj me largimin nga ndalesat e Allahut Gjellëshanuhu, dhe ne me bindje të thellë në këto obligime dhe kënaqësi maksimale në kryerjen e këtyre obligimeve dhe ndalimin nga ndalesat e Allahu Gjellëshanu, atëherë jemi në kategorinë e mu'min, pra besimtarit. Mirë po, a është e mjaftueshme për ne që ne të jemi në kategorinë e parë, pra kategoria e parë musliman, ku disa obligime i kryjnë disa të tjera? Jo. Dhe disa ndalesa ndalon dhe disa ndalesa nuk ndalon. Dhe kjo kategori e muslimanve që janë në imanin e tyre jo të kënaqshëm sa i përket imanit të tyre nga anë Allahut Gjellëshanu. Pra atyre ju mungon në imanin e tyre të plotësojnë atë edhe me pjesën tjetër të farzeve dhe me pjesën tjetër të largimit nga haramet. E nëse ne e të i kalojmë këtë situatë, pra ne kalojmë nga musliman, që të thotë se disa obligime i kryjmë dhe disa jo, apo disa ndalesa ndalojmë dhe disa ndalesa të tjera nuk ndalojmë, nëse ne i kryjmë obligime që i kemi farz, pastaj ju ndalojmë veten tonë nga ndalesa që janë të mëdhaja, atëherë ne e kemi rritur kategorinë tonë të bamirësisë në islam, e që është të i kalim nga i musliman në mu'min, që do të thotë besimtar. E që t'jemi në këtë kategori, besimtar, ne pra duhet t'i krijmë të gjitha farzet e Allahu Gjellëshanu, ashtu si urdhëron Allahu,
dhe të ndalon të gjitha ndalesat e mëdhaja që i ndalon Allahu Gjelleshanuhu. Mirë për nëse arrim këtë kategori, elhamdulillah është kategori e knaqshme, dhe me thonë nga ana Allahu Gjelleshanuhu. Pra Allahu Gjelleshanuhu është i knaqur me ne nëse arrim këtë kategori. Përse a është e mjaftueshme kjo kategori? Kjo kategori nuk është e mjaftueshme, pra që ne të fitojmë mirësi të Allahut më shumë në jetën e dynjas, apo të jemi të shpëtuar, apo në grada më të larta, edhe në xhenetet e Allahut në botën tjetër. Pra që të jemi maksimalisht të shpërblyer në jetën e kësaj bote, edhe të jemi në gradat më të larta në xhenetet e Allahut në botën tjetër, neve na duhet plotësimi edhe i kategorisë të tretë, e cila është ihsani, që ishte të adhurojmë Allahun e lartëmadhërishëm, si kurse ne e shohim. Pra, ti kemi raportet tona në dinin Allahu Gjelleshanu, ta lidhim dinin ton, fen ton, ta lidhim jetën ton, sjelljen ton, ta lidhim çdo raportin ton me të tjerët, duke e pasur parasysh se në çdo fjalën time që e them, në çdo veprën time që e bëj, paraprakisht, pra para se unë të sillem në atë mënyrë që unë dëshiroj, bazë asaj sjellje të jetë kush që Allahu më sheh mua. E nëse ne, vëllezër të dashur, e arrim këtë kategori të imanit, që të gjitha sjelljet tona ne ti mbështesim duke patur parasysh se Allahu më sheh mua, atëherë kemi arritur gradën më të lartë të bamirësisë në Islam, e cila është ihsani. Që ne të arrim këtë gradë, pra gradën e ihsanit, është çështje të cilën Allahu Gjelleshanuhu e kërkon, dhe me thonë, nga ne. Dhe ne kur bisedojmë për këtë, neve sikur na duket e pa realizueshme. Neve na duket diçka shumë e madhe, diçka themi s'mundet, apo e shohim nga njerë do shetë si jo njerëzore, s'mund të arrine njeri që ajë në jetën e ti, në gjitha lëvizjet e tia, në gjitha fjalet e tia, në gjitha veprat e tia, ajë para se të veproj dhe të flet, ajë e kujton se qëtash Allahu mua më sheh. Dhe nëse më sheh Allahu, unë do të veproj ashtu vepra që Allahu tjetë i kënaqur me mu. Dhe pastaj ai vepron vepra cilat Allahu është i kënaqur me mu. Dhe neve na duket kjo kategori, ndoshta si jo njerëzore nuk mund të arrijë njerëzit. Por kjo nuk është aspak e vështirë për atë i cili fillimisht dëshiron të arrijë këtë kategori të bamirësisë në dinin Islam, është e mundshme që ai të arrijë këtë nëse ai punon për këtë, e lutë Allahun, mbështetet e Allahu Gjelleshanuhu, aj, insha Allah, dhe të arri këtë kategori. E kjo kategori, o vlezër të dashur, arrihet duke e ushtruar veten ton me lidhje me Allahun, duke ushtruar veten ton me mbështetje në Allahun, duke e ushtruar veten ton me të rrisim njohurit tona për Allahun, të rrisim bindjet tona për Allahun, duke analizuar krijesat e Allahut Gjelleshanu. Pra të analizojmë krijimtarinë Allahut Gjelleshanu, dhe ne aty dhe ta kuptojmë plot fuqishmërinë e të madhit Allah. Edhe kur ta kuptojmë Allahun, do ta njohim Allahun, pastaj ajo njohje, ajo kuptim, ajo dituri më e thellë për Allahun, do të na mundsoj neve iman, do të na mundsoj neve besim, i cili është pra kategoria më e lartë e që është ihsani. Për atë, pejgamberi selam na mëson dhe na thot, en ta'budullahe ke enneke të rahu. Pra, të arish kategorin e bamirësis në dinin tëndë, ashtë atë kategori që të adhurosh Allahun, ashtu si kurse ti e sheh atë, edhepse nuk e sheh, po i se ajtë sheh ti. Për atë, kjo arrihet me
përkujtimin mësimin e lartëmadhërisë Allahut Gjelleshanu, duke analizuar forcën Allahut Gjelleshanu në krijesat e ti, duke analizuar mëshirën e Allahut me të cilat i ka mëshiruar Allahut Gjelleshanu krijesat e ti, pastaj duke analizuar bukurit me të cilat Allahu Gjelleshanu i ka zbukuruar krijesat e ti. Dhe kur i sheh këto çështje, padyshim që këto ta mundsojnë që ti ta ndjesh atë besimin, atë lidhjen tënde me Allahun dhe të punosh në jetën tënde duke patur parasysh që Allahu mua më sheh në çdo vepër time. Po ashtu u thot, ke enneke të rahu, pra ta besosh Allahun, të punosh, të flasësh në jetën tënde me bazën që Allahu të sheh, edhe pse ti nuk e sheh, por se ai të sheh ti, duke analizuar krijesat Allahu Gjelleshanu, duke analizuar formën e krijesave të Allahut Gjelleshanu, duke analizuar për kujdesjen e Allahu Gjelleshanu për krijesat e ti, që Allahu Gjelleshanu i ka falur ato, Allahu i furnizon ata, i krijoj në formën më të mirë, i bëri të, pra funksionale me funksionin më të mirë. Po ashtu, Allahu Gjelleshanu, që ti ta kuptosh dhe njohësh Allahun Gjelleshanu, po ashtu analizoj edhe çështjen e jetës tënde, analizoj punët të cilat ti i vepron në jetën tënde, analizoj veprimet e krijesave të tjera, se si ata veprojnë, si ata funksionojnë, dhe kur do të shohish atë varshmërin e krijesave të Allahut, që ata ti kryjnë funksionet e tyre, edhe ata më varen nga Allahu Gjelleshanu, pra aty ti dhe ta kuptosh edhe më shumë Allahun, dhe dhe ta arish që ta adhurosh Allahun, ashtu si kurse ti e sheh Allahun Gjelleshanu. Dhe kur ne e kemi dhe punojmë, funksionojmë, ne ato i bëjmë mendimin e Allahut. Këtë mund të shohim se nëse Allahu na merë shëndetin neve, apo na jep një invaliditet në trupin tonë, a do të mundemi ne të kryem funksionet e jetës tonë? Apo disa krijesave tjera, nëse Allahu u jep një invaliditet, një mangësi, a do të mund vallë ata të kryem funksionet e tyre? Jo, nuk është e mundur. Pra edhe funksionet tona varen nga Allahu Gjelleshanu. Edhe kur ne do të funksionojmë dhe do të falenderojmë Allahun që na mundson këtë funksionim, atëherë do të na zbutet zemra dhe kështu ne do të ngjitemi dhe të afrohemi te Allahu Gjelleshanu edhe më shumë, dhe kështu do të arrijmë ne gradën më të lartë të pamirësisë, që është të adhurojmë Allahun Gjelleshanu ashtu sikurse ne e shohim. Po ashtu ti e sheh se ai Allahu Gjelleshanu është rregulluesi i zemrës tënde. Pra Allahu është rregullues i lukthit tënd. Allahu është rregullues i fijeve nervore në trupin tënd. Ai Allahu ta ka rregulluar shijen tënde, diturinë tënde, mendimet tua, po ashtu edhe kuptimin e të gjitha çështjeve. Dhe kur ne i shohim këto mirësi të Allahut tek vetja jonë, i shfrytëzojmë në çdo moment dhe në çdo milisekond, dhe ne mendojmë se ne jemi të aftë, dhe ne mendojmë se ne i meritojmë ata, dhe ne punojmë me ata, mirë për nuk kujtojmë, apo fare pak kujtojmë, se kush është ai cili na mundëson që ata të funksionojnë, që ne të punojmë në bazë të tyre. E nëse ne him më detalisht, edhe e ushtrojmë veten tonë, gjithmonë kur ne i shfrytëzojmë këtë të mirë të Allahut, dhe e kujtojmë Allahun, ajo do të na mundësoj që neve të adhurojmë Allahun Gjelleshanu, ke enne ke të rahu, ashtu si kurse ne e shohim atë. Po ashtu, nga çështjet të cilat neve në ndihmojnë, që ne të adhurojmë Allahun, ashtu si kurse e shohim atë, është edhe çështja e funksionimit të ushqimit ton në lidhje me tokën. Pra neve në ushqen toka. Allahu e ka bërë të mundur që ne ta lavrojmë tokën, të mbjellish një farë nga gruri apo mistri apo pemë dhe perimet të ndryshme, dhe ne nga ajo Allahu e merr, e rrit, e shumëzon, pastaj ajo nxjerr fritet të cilat ne ushqehemi nëpërmes tyre. E pastaj nga ato fryte, kush është ai cili e urdhëroi tokën që ajo ta ruaj, që ajo ta ushqej, që ajo ta rrit?
Pastaj ne të ham, po pasi që e marim i ham pemët dhe perimet, kush është ai i cili na mundsoj që ata të transformohen në gjak? Pastaj gjaku të transformohet në forcë, pastaj ajo forca neve të na mundsoj shqiqimin për syrin tën, ton dëgjimin për veshin ton, nuhatjen për hundën ton, të prekurit për dorën ton e të shijoj gjuha jon. E kur ne i shfrytëzojmë këto, mirë po, elhamdulillah që i shfrytëzojmë na ka dhënë Zoti. Mirë po nëse ne edhe pak e rrisim meditimin rreth këtyre çështjeve. Ajo është çelësi dhe rruga për ta kuptuar edhe më shumë Allahun, për ta kuptuar edhe më shumë lartmadhërinë e Allahut, forcën e Allahut. E kur ta kuptojmë sa më shumë këtë çështje, ajo do të na mundsohet neve që ne të adhurojmë Allahun dhe të arrijmë kategorinë më të lartë që është të adhurojmë Allahun ashtu sikurse e shohim. Po ashtu çështje tjera që ne duhet t'i analizojmë dhe t'i meditojmë, edhe ato janë rrugë të cilat na nxisin neve deri tek arritja e kategorisë më të lartë të bamirësisë që është ihsani, që të adhurojmë Allahun xhelaluhu ashtu sikurse e shohim, është edhe çështja e drejtësisë Allahu xhelaluhu, që Allahu xhelaluhu do t'i gjykojë njerëzit në bazë të veprave të tyre. Pra ne shpesh habitemi nga fakti i veprave të disa zullumqarëve, kur i shohim ata me zullumin e tepruar të tyre. Por se ne nëse analizojmë në fjalët e Allahut, se ai Allahu thotë do t'i gjykoj unë ata në bazë të veprave të tyre, kjo neve na jep një ndjenjë, kjo neve na jep një qetësi, një rahati që ne edhe më shumë pra të lidhemi me Allahun, ne edhe më shumë jetën tonë dhe veprat tona t'i lidhim me Allahun xhelleshanu. Po ashtu kur ne e shohim se Allahu xhelleshanu dikujt do t'i jep më shumë mirësi dhe dikujt më pak mirësi, edhe të gjitha këto në bazë të veprave tona, pra ky gjykim i drejt i Allahu xhelleshanu, ai neve po ashtu na ndihmon që ne ta kuptojmë edhe më shumë Allahun xhelleshanu, ta kuptojmë forcën e Allahu xhelleshanu, dhe ai neve na mundëson që ne të rritemi edhe më shumë deri në kategorinë e të adhuruarit të Allahut ashtu sikur se ne atë e shohim. Po ashtu çështje çfarë na ndihmon neve që ne duhet ta veprojmë ne që të arrim deri në gradet më të larta të bamirësisë, që është të adhurojmë Allahun sikur se e shohim në të gjitha veprat tona, të gjitha fjalët tona, është edhe meditimi i Allahu xhelleshanu në cilësitë e tija. Pra Allahu xhelleshanu në cilësitë e tija është i kompletuar. Pra ai Allahu është i panevojshëm për krijesat e tij. Të gjitha krijesat kanë nevojë për Allahun. Ai është i panevojshëm. Ai është i patëmeta. Edhe ti kur analizon këtë besim dhe nuk i përshkruan Allahut fëmijë, nuk thua se me laqët që më vajzat e ti, por se i beson Subhane Kallahumme, Allahu është i nuk ka asnjë mangësi, apo Allahu është i mbrojtur nga çdo mangësi të cilët ja cilësojnë apo ja përshkruajnë krijesat. Ai është një i vetmi krijues, sundues, rregullues, të gjithë kanë nevojë për ta, s'ka nevojë për askënd, të gjithë i mbështeten Allahu xhelleshanu, ai është i përjetshëm, është i pari i cili ka qenë i përhershëm dhe nuk do të ketë përfundim asnjëherë. Kur e beson Allahun kështu, pra ajo e ty të nxit që edhe më shumë të lidhesh me Allahun, edhe ta kuptosh më shumë, edhe të nxit dhe ta mundson që të arrish shkallën më të lartë të bamirësisë, që është të adhurosh Allahun xhelleshanuhu. Pra ashtu sikur se ti atë e sheh, kjo ishte duke analizuar se Allahu është i pastërt nga çdo mangësi të cilët njerëzit i përshkruajnë Allahut xhelleshanuhu. Po ashtu, nga çështjet tjera të cilat neve në ndihmojnë që ne të arrim kategorinë më të lartë të bamirësisë, e cila është ihsani, është edhe analizimi jonë, meditimi jonë në krenarin të cilën Allahu xhelleshanuhu e ka, dhe thot, në tokë, në krijesat e ti, edhe e ka në mbarë krijesat cilat Allahu xhelleshanuhu. Dhe ne e shohim atë precizitetin e lartë
të funksionimit të krijesave. E shohim atë bukurin e maramendse të funksionimit të krijesave. E shohim atë përputhshmërin e funksionimit të krijesave. Dhe i shohim çdo krijesë të Allahu Xhelleshanuhu në funksionimin e saj dhe askush nuk e pengon. Ajo jep një bukuri të hatashme, ajo jep dobi të hatashme për njerëzit. Dhe ne kur i analizojmë pra këto krijesat Allahut, bukurinë e funksionimit të tyre, pastaj kryerjen e çdo krijesi që ka krijuar Allahu, funksionin e vetë në mënyrën perfekte, atër kjo neve në nxit dhe në shtin të meditojmë për krijuesin dhe reguluesin e këtyre krijesave. Nëse krijesat Allahut deli me krenari ngrohë, pastaj malet me krenari mbrojnë apo ruajnë baraspeshën e tokës, njeriu merë dhe thith oksigenin, zer dioksidin e karbonit, pra të gjitha këto krijesat Allahut në formën perfekte, dhe të gjitha kryen funksionin e tyre dhe në mënyrë precize, të bukur dhe me krenari. Atëherë kjo neve kur analizojmë në nxit që neve të kuptojmë krenarinë Allahu Xhelleshanuhu, precizitetin e Allahu Xhelleshanuhu, atë plot fuqishmërinë Allahu Xhelleshanuhu, e ne sa më shumë të zhytemi në këto analiza, sa më shumë të mësojmë rreth këtyre çështjeve dhe rreth këtyre fakteve, ajo neve do të na hap rrugën sa më shumë që ne të kuptojmë Allahun dhe pastaj të arrijmë kategorinë më të lartë të imanit, kategorinë më të lartë të bamirësisë, e cila është të adhurojmë Allahun Xhelleshanuhu ashtu sikurse ne e shohim atë, edhe pse ne atë nuk e shohim mirë, po jemi të bindur që ai neve na sheh. E nëse ne adhurojmë Allahun Xhelleshanuhu në këtë mënyrë edhe në adhurimet tona, nëse ne e falim namazin, nëse ne e japim zekatin, nëse ne e bëjmë agjerimin, dhe kemi arritur para prakisht që ne në namaz, në agjerim, në haxh, në raporte me prindrit, në raporte me gratë, me fëmijët dhe me çdo njerin që i na rrethon neve, nëse kemi arritur ne këtë kategori të bamirësisë që ne veprojmë dhe funksionojmë gjithmonë me ndjenjën dhe unë jam gjithmonë në atë moment që unë sillem se Allahu më sheh, atëherë ne kemi arritur shkallën më të lartë të bamirësisë e cila është ihsani. Lusim Allahun Xhelleshanuhu me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti atë larta të në bëj neve, të bëj fëmijet tonë dhe të bëj mbarë besimtarët musliman nga ata të cilët arin shkallën më të lartë të bamirësis e që është ihsani, pra të adhurojmë Allahun e lartë madhërishëm si kurse ne e shohim edhe pse nuk e shohim në atë, porse me ndjenjen, me lidhshmërin që aj neve në sheh në gjdo moment. Allah në bën nga ta që jetojnë me këtë ndjenjë. Amin. Wa akhiru da'wana en elhamdulillahi rabbil alemin el fatiha.